Ku tjetër pa tjetër te Curri vjetër, ditë e madhe, ditë e Zotit, po ka bo Zoti verë, me të miqtë hoke hoke, po sot me hoke të mdhaja. Erdhi vera. Qërë, sot për ditën e tezës, sot do dita tezës, zëni tezën për iftar që në një goje mulla. 70 kila e mullës kozharka, mulla kozharka ose mulla diabetit. Ai që ka 2 euro merr 3 kila bëhet për një me 2 euro, 3 kila mulla. Që dardha? Dardhës 99 centët, me vellës nusës, 99 cent ose një kila dardha. Dardha shëne prene, po dardha longëshe. Hecin për para, një për lëshën e para, edhe kepa. 2 kila 20, 2 kila 20 për bram, ata që bojnë tavë. Me bo jani, jani me bo. Me kjep. Soj më të bënë parti. Edhe jo. Arë thaj me qarë, arë po po baklave kush e bo. Dhe hurme. 2 euro është gojbja. 4 kila vetëm për 2 euro hurme. Ose molla e pane, ose kaki. 2 euro është arka, arka, jo kila, arka. Ark, ark. Turshia. Firma Apetit, firma Apetit. Urimi, Haliti dhe Kujtimi. Kanë bo, do për Ramazan, ai që merr 1 kg hajvar, e ka 1 kg domate falas, një kon. Ose turshi kush merr, çdo sen e ka falas. Bo. Një turshi e blen, e to e ka falas. Dhurat nga firma Apetit Krushe për muajin e Ramazanit. Ka mendu. Kjo hajvar. Një kilo hajvar kush e blen 5 euro, një domate e ka falas. Ose turshi e ka falas. Po tjetër pa tjetër të currjete. Mos e nxëni ofertën, vetëm se do është oferta për ditën e tezës. Tezja govdysh, po tezja katërdysh, po tezja Pacifik. Drejza 2 euro, ose lule shtrydha 2 euro. Dora abati 20, edhe dora shëne frene vetëm për 1 euro. Portokalli 1 euro, mulla, mulla VIP, mulla për raste të rënda. 1 euro 20, ata që kanë lek, ata se s'kan janë pensiona, 1 euro me pensionera. Po nuk i po, po pite kush bo. Veza, veza është 3 euro për këtë Ramazan. Hice për para, në për lësh, në për ora, në du vera. Në që rushin, rushin për sazone. Qërë, dora shëne, prene, dora dora, ka kiçka, të hasit, babuar po, po dolma ku duhet. Qërë, Era në mish, era në riz, ma shumë riz edhe kep, po pak mish, mish i shtrajtë. Spesët kuqës, jaranës, domatës, papaganës, gërdeshës, o jaranës. Kasesi me ferra, pa gjënë pa këm, domatino, bërënica, limon, kulla për sazona, arë, arë, për e me sharë, arë të kokosit. Jo arë, po ke arë, arë, aziatike, njërë gjysë të copa. Bosoni po. Ah, për iftar. Pastaj pite për iftar, mas pitës boson. Djeks, kongolesht, të gjitha të mira, kepa 5 euro, kumpiri 5 euro, 3 sallata 2 euro, dhe mreshën fale keni të curri, që që, të gërb, ej, të gërbeshe. Të celi se o lidhëm, të celi ko mes, keni mreshën fale. Tu nga curri dhe pas harreni, hurma 2 euro gajbja, molla është 3 kila, 2 euro, ose 700 kila e mollës kozharka. Kush e merr një kil hajvar, një kont domate e ka falës nga curri edhe nga firma Apetit. Qys I love you. Ju presim. Diaspora, i një nishi. Rënof diaspora, rënofshin frangat, rënofshin skelet. Qys!